në një periudhë që pandemia ka ndalur futbollin, nuk mund të ndalë zhvillimi i tij, të paktën në infrastrukturë. Partizani vijon punimet për kompleksin e vetë sportiv. Nga pamjet e fundit, duket që punimet kanë ecur mjaft dhe ekipi i kuq mund tani sezonin në një shtëpi të re. Tani më, jo vetëm që janë ngritur të dyja tribunat e stadiumit, por madje ka përfunduar edhe mulimi i tyre. Ndërkohë që edhe pamja e jashtme, tribuna qendrore, thuaj se është gati e përfunduar. Fasada e jashtme e ka marrë pamjen e vet, ndërkohë që tani janë vendosur edhe vendratat e xhamit, që e kompletojnë pamjen e jashtme të stadiumit. Ky stadium i ri nuk do të ketë një kapacitet të madh, do të ketë rreth 5.000 apo 6.000 vende. Por patjetër, do të jetë një hap i madh për ekipin e Partizanit, që tani do të ketë një stadium të vetin dhe me kushtet më komode. Synimi është që Partizani, sezonin e ri, ta nisë në këtë stadium. Punimet janë në fazën e fundit, dhe tani do të vijohet me fushën dhe me ulset, për të patur më pas gati stadiumin më të ri të kryeqytetit dhe kampionatit.